Numri artistëve me emër në botë është i vogël, por në krye të saj është Andy Warhol, një ikonë e lëvizjes së artit të popit, ndaj dhe veprat e tij nuk duhen humbur. Në galerinë e artit në kryeqytet, 39 vepra të tij ofrohen për publikun, duke e kthyer Tiranën siç tha kryebashkiaku Erjon Veliaj në një pikë të rëndësishme pritës së artit të mirëfill bashkohor. Besoj që i kemi rënë kokë me përdorimin e galerisë Tiranës edhe për të promovuar artin lidhur me artin bashkohor. Edhe për të gjithë ata që kanë ecur nëpër Tiranë edhe kanë parë shumë nga riprodhimet e Andy Warhol, siç është Karoqja e Supës ose Merlin ose Zonja Merlin e Shoku Mao, nëpër le të themi ato kutitë elektrike të qytetit, kryesisht për ta bërë artin çik më miqësor me fëmijët. Sot që kemi 39 vepra të mirëfillta të Andy Warhol në Tiranë, vërtet kemi kapur një standard shumë të lartë. Çfarë do të thotë të jesh një qytet i cili nuk jeton vetëm me turizëm, edhe vetëm me IT, edhe vetëm me infrastrukturë, me ndërtim, jeton edhe me art dhe me kulturë. Në këtë sinë të verës ku dhe numri turistëve nuk mungon, kryeqyteti ofron një kalendar të pasur veprimtarisht kulturore. Sot në Tiranë është sfidë se çfarë do bësh në mbrëmje. Mund të vish tek ekspozita Andy Warhol, mund të shkosh tek festivali tek Kinema Agimi, mund të shkosh tek festivali tjetër tek Rea, mund të shkosh tek Kinemaja Max Velo në Laprak, mund të kesh aktivitete pafund në shesh që të përkthehen një skenë konstante dhe tani ka filluar skeleria për ato që do të jetë fanzona më e madhe në Ballkan, sigurisht për ndjekur Shqipërinë, po edhe ndeshje të tjera sigurisht për gjithë ata që janë. 39 veprat e Andy Warhol, i famshëm për eksplorimin e kulturës popullore, publiku mund t'i shohë deri më datën 5 gusht.